normal që ka bashkëpunëtor. Urojt 4 jetë sa ma të vogël, por që ka, mi jam shumë i bindën. Nuk është e imi, asë jam kompetent, asë me i zbëllu, asë me i ka, po janë institucionet për kace. Po fatkesisht, ka dhe sëtë. Fatkesisht, në për institucione, borde, kryesisht, fëmijët e tyne janë privilegjuar. Nuk e di, na, kur jemi shliru, me njerë ndërkëmtarë tjera, po, është ta i shkonë mirë, dhe më thonë, shteti. Me pas legjë të ilustracionit. Po, edhe me njerë me pas marë në pytje, mi jo me i tërturu, me na marë në pytje edhe neve, si kur po flasim në tash, pasa edhe këtë palen tjetër, edhe mandej i ki argumentet, të shkrume, të faktume, shteti vendosë, çka do të më bë? Jon, privat thash kur hiç një jetë as me dorë së prek. Hiç kur nimi herë mi po. Nëse muslimanaj, e di që je një prej njerëzve ma aktiv në politikën e Kosovës, po ashtu i ndjek gjitha zhvillimet. I ki pa edhe do arrestime të bashkëpunëtorëve si pas dyshimeve të prokurisë, që presim për të faktuar në gjykatë. Me gjitha të, ka pas bashkëpunëtorë të bia sërbe që po arrestohen në Kosovë, e që janë shqiptarë, flasin Shqipë, kanë dasht me tjetërsu masakrën e Rreqakut, bazuar në pretendimet e prokurisë dhe informatat e AKI-së. Patkesisht, ka shqiptarë hala që punojnë për Sërbinë. Sigurimi sërbë, normal që ka bashkëpunëtorë. Urojt 4 jetë sa ma të vogël, por që ka, mi jam shumë i bindën. Nuk është e imi, asë jam kompetent, asë me i zbëllu, asë me i ka, po janë institucionet për kace. Po fatkesisht, ka dhe sëtë. Fatkesisht. A privilegjohën u të bashkët në Kosovë? Përbes po. Meri edhe shikoje, do më thonë, me një farë lupe, në për institucione, borde, kryesisht fëmijët e tyne janë privilegjuar. Kryesisht. Shumë pak, ose më së më thonë heq, në bëhon janë fëmijët e të përgohosur o politikë, njerëzve që kanë punu për këtë vend. Po, ata sigurisht dinë me observera ma mirë. Poveq, qështë është ndjenja e një të burgosurit që ka përjetu shumë vjetë burg, shumë periud gjatë ka bo aksione, e në fund ishe duke privilegju nëse jo të bashkë fëmijët e të në? Nuk në një mirë. Në një më pak e lejsh gënyu. Mirë po... Nuk ka shumë rëndësi tash si në linë a onë, se onë jam një prej qytetarëve, por është mirë parlamenti, është shteti me bu ligjit. Ligjin e ilustracionit. Po, nëse ajë ligje për ashtë që një fëmi i një ishë të bashi, në banë me qenë edhe në onë në vendë o të heqëse, atër jemi në regullë, por nuk besoj që një ligjit tjilë kishë pas me e para pak të. Nuk jam për me i diskriminu, po, por jo me konë në kryrë.